diskutu, jo, Po. jo rrobat, se Po, rrobat e nuk është krytëm. puna veç te rrobat, unë po ta marr si shembull kancelaren gjermane, Jo, e- e jo qartë. vetëm për këtë, po edhe për gjana tjera, se nuk ka, a zoti Merz nuk i ofendon oponentët e vet politik. E qartë, As po- me fjalën nomad, as me fjalën hajvan. Po Tani, Kushtrim. Kthyrja e përgjigjes që i thonë, jo se rriti fëmijën këtu, vjen ti nga mali i zi, jo vjen nga ajo, nga kjo. A s'është pak përtej, a s'është kjo një lloj racizmi ndaj Kurtit? Po, është po, ai po diku provokon. ti i, i pari e ke provoku, pse po i provokon? Ai Ka i ka ai s'po- ai provoku? që ka Me i thonë qujt Gjini. më nomad. Po pse me i qujt o Blerim nomad? Qyre, për që ka racizëm në Kosovë, pranverë ka. Edhe kjo jo veç pi Kurtit, që ja ka nisë ndaj Kurtit. Do më thonë, Kurtit tash, si ai Po. kry, ish kryeministri i Austrisë. Ë, po ja ka nisë edhe prej Nexhat Dacit, se s'o ka niktuit, edhe ndaj Kushtrim Sadikut, pse Mjaft s'është e kena dyqysh i majt Kosovës, Nexhat Dacin Liburn parlament. Aliu. Ama Edhe vetë Ke një dalim kalun vite që të Lumiri kushtrim. Ja majtëm Nexhat Dacin. Ja, dhe vjetin, Edhe fali, fali. Lumira Abdixhiku Lutem. që i tërnut. Ja, ja, këto Dëgjoj, dëgjoj, dëgjoj. Kam një Po, mosfaqim, e Zoti vjen Edhe Muhamedi, me Herulla s'është e Çekut, që s'është i Prishtinës, s'është i Zoti Prizrenit. Sadiku, Po, zoti Ka Sadiku, racizëm po, edhe mirë bele. Po, Po kjo është, Prandaj prandaj të po them pyeta, që kjo është tema. prandaj të pyeta o kon Angela Merkel e Berlinit edhe a ka pas Apo as- e Hanoverit. apo Hanoverit edhe a ka pas si racizmi Ajo latent. kon i Po veç ajo lindjes. kon Pa tjetër kancelare. më kon Ajo kon pinjolle. kancelare. Zoti Ja, Sadiku, qysh. Duhet nuk muj mu pajtu. Në qoftë se ti thu, Vetëm mos pranvera, bëni ta kështu, kryj pastaj me edhe ty. po shembull i mirë për shtetin tënd, atëherë të lutna bënu, duaje tëndën. Pikërisht, këto e kemi dëgju gjithmonë prej zotit po, për Kurti. do ajo e- A po sheh ti Po që nuk do, është ashtu? Do s'pedojnë të vetën, se s'pju do këtë bashë e vetja, qëtu po janë rasist, a jo ky i Tërnocit, A, e po pse, jo more? ky i Malit Zi, Si pa- jo ky i Prizrenit, kur taman s'pju bjen. Pranverë, gjetë me do racizmat në sheft kështu, Pa i tashtin kjo nuk është veç te na, po në tonë ai botën. po ta shoh kesh të Blerim. botën kesh, na me kesh. importua. Kështu që, Shka keq, po o vjen keq, se tepër duhet keq, ndalet. Po, në qoftë se ti je kryeministër, jep na neve në E si i shembull të mirë. Prishtinës, Jo, jo, kur ti- gjo si heq. Jo, ky zoti Kurti është ma shumë i Prishtinës se zoti Çeku që E, ka unë i ardhur, është Prishtinës, vinë çka që me ka, bo am ashtu? kupton? Po edhe për ty kush thot dikush A që din, edhe kështu ty që- do duhet reaguar. Edhe ti s'ban. Na, vetë Po, si. se- Unë e Ai mendoj, vetë prapë po ka tham, hap rrugën me i thonë njerëzit kështu, se Kush nuk ka be ka pas. hap rrugën? Zoti, zoti Kurti, Po, sot i mos haro, quajti more, 120 çka kam veta bo ndaj të Nexhat normal. Dacit që sa i Kosovë, mos haro, unë me jo me Njeri pa që jetë. ka instalu o Blerim, njeri që ka instalu që gjuhën në këtë vend Kush? është Albin Kurti. S'është e vërtetë. Është personalisht S'është e Albin vërtetë. Kurti, tani me Ka pas klikën e vet betejë natën. të përhershme Është na dhe ata mes taborit botës sot edhe epokës re. Taboret ja kroi i luftës edhe kroi i Ibrahim Rugovës i paqes. Hajde çomi na luftojna mes veti, jo veç domosdo mu vra, po mu bo armik për betum. Fjalor na kanë vra, na kanë pre, kanë thonë këta të LDK-s ma herët. Ata viktimizën janë Jo, viktimizën.